Ulja e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare ka ndikuar në uljen e të ardhurave të kompanisë Bankers Petroleum. Si rezultant, të ardhurat në vitin 2015 ishin $296 milion më pak se një vit më parë. Prodhimi mesatar i naftës ishte po ashtu 6% më i ulët se viti 2014, ndërkohë që janë shkuar në total 61 puse. Renta e paguar tek qeveria shqiptare nga Bankers Petroleum gjatë 2015 ishte $40 milion kundrejt $86 milion në vitin 2014. Kompania Bankers Petroleum edhe për vitin 2016 do të japë përparësi ruajtjes së një bilanci të fortë financiar gjatë periudhës aktuale, me çmime të ulta të naftës duke e mbështetur aktivitetin tek flukset e saj të paras. Bankers do të vijojë të ruaj prodhimin ekzistues dhe të shpojë puse të reja në gjysmën e dytë të vitit, nëse niveli i çmimeve do të lejojë diçka të tillë. Kapitali bazë për mirëmbajtje në Patos Marines do të kërkojë një fond shpenzimi prej $24 milion. Ndër të tjera parashikohet edhe shpimi i 16 puseve horizontale në zonën qendrore të Patos Marinesës gjatë gjysmës së dytë të vitit.